Përshëndetje njerëz, unë jam Arizoni, Adriatiki. Edhe sot jena ka dojna me bu një eksperiment që është botëror që e njohën tonë. Mësa njështë nash me bu fake, jo fake, fake o ka prejnë ka kushtë bojnë. E kini rjedhë për këtina, e kini rjedhë për këtina. E di që e kam bu me miljarda njerëz. Se jo me provo na, si pas për një njërës tonë. Po në kanë atë metodin e vetë. I kina morë të variante, do më thonë, Coca-Cola's, emetime këto që janë, do më thonë, gazume, edhe ishtim mentosat, shambull ka 3-4 copa e bojna, sa e bojna, pa me, me këqyrë cilja po gjuhet ma shumë. Edhe ka një të vogël e kem që ma vojnë e shihni, duha me përvu diçka tjetër, për njëherë janë njësi me këto të mëdhajat. Gjosë ju përgjenë halok si eksperimentëm, komento. Dhe ne e bojna. Kështu që përstartojna me të parën. Ok, atë me startu, apo startoj me të parën? Startoj me të parën. Së tu. Startoj me dytën, pra. Dhe të vëzut. Një, dë, tre. Një, dë, tre. Një, dë, tre. A, dita. Kush e dita? E dita, bukurita. Qa shtë të zgellet, që të më përdo me qitë? Hajde, do më thonë. Adriatiki starton me sin alko. Vizhë shka? Ka 5 men të fevojnë. 5 më mënu për i hermi shti. Po. Ok. Starto si të duash. A që fejkë, më tërë me shtë të vogli. Ok. Më ndonë për një kajtë. Ti është përdo me një kanjo me shti, a? Jo, kjo është është. A një që të apesh? Po më është një ahum gazin, bo. Hajde, Adriatik. Wow! Wow! Po që ka ja? Edhe për të kamerë u dojnë. Se prita fash. Ka ma shumë gazë, ta da. Ej, edhe për të kamerë u do, nuk e ka kamerë sa u shku lërgë. Për ma, që të qapër me. Kjuuu, ej. Në më thonë. A ma shqyre është hala me gazë? Këmë. Okej. Dhe në bashkë këto që... Ja, në fillim përmenoj s'ka me lejës. E di, do më dhonë, ku e në konë në market që i kina objektu pijet, a dhe ati këtë i ke, që kështë frashtë nuk ka me bo, po mu zdi pëse po mua mu shmenë që e banë. Ja, po mu, ja. Zdi pëse. Që bashkë në tashë që e bom lokacionin pak ma lejë, që e largun pak me kamerë, bashkë kjo tashë s'ka nevoj heqë. Ja. 3, 4, është të cilit vetën. A të thashë bërë! Që do se frita! A të thashë bërë! Që do se frita, vëllë! Se të pëdhu që i ka shku ma lërë? Ja, së në anë ku apetë ku ma lërë. Se pëdhu? Ku pëdhën? Ja, po, ma lërë ku ma lërë në lërë. Shku në komente... Që do kojnë ma lërë ma lërë? Së në anë ku a shvepsi? Shkum ka po shumë. E shkum. Më në kua kola minua dhe që që më fërë da. Pa da, jas. E shkum ka po shumë. Ekstrem ka po shumë. Ja, ma. Shkoj me... Arsikollen. Arsikolla. A, që tja ka në shumë. Si. Qo në shere të divone. Ja, ja, e qëve, qëve, qëve. Gjati. Qëri, qëri. Uuuu!
Shkojna me Pepsi. Bebe, koha të gji? No. No. Pepsi. Shumë prita Pepsi ma shumë a. Përse ta vajh me ka të një? Shumë prita ma shumë a. Dhe që po mëndojnë? Mikov? Shambull të mënë. Unë t'i shti këto, edhe... Me ka për shota. Ja, përvo, hajde t'a përvojmë hajtë qëta. A përten, hajde t'i përsa përzu? Përsa përvo, a? Po. Në shi ngoj. Hajde. Një, dë, tre. Yes! Yes! Ok, yes. Unë e marrë, a? Po ti, po ti. A marrë këto? Në qërë. E kine ngoj, a? Të hanë, e hongë ti. Ja, për marrë qërë. Në më qërë. Mas shumë janë 5 mentozës, kjo është e vogël, shumë është e vogël. 3? 2, 2, ja, 4, 4. Qëllë? Po, po. Në të me konjë shpejt. Që ka të me bëti? Po, a dhe se gjumë një herë. Që po të me bëti? Ja, po të me gjumë një konjë shpejt qëtë. Këtë? A, si. A me bëti? Ja, pa tjerë. Në në mësafe. Qa shumë shashtë? Ua, daot burë! Hej! Arizan! Kë je? Kë je, vale? Ua, Arizan! Qa ka banë? Qa të je? Qale. Mësada, film gojë. Paka pakin 3 2 Në qa pulesh A së mujtë a? Ma ma fëjë të fjell Kënë të fërë Mua që ma mu shumë Jo edhe Pa haqë për duhet Më shpejt Po më lasë që ama mu se për ma gjallë Agora é filho. Que fitice, prata, que tipo. Acho que não tem mais. Ta mund që? Ma, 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 ma të dedë këta. Do? Ja. Ja ka pakin pjo. E da se i ka dalë, ta është veçhajlë ta përvojnë asha. O, që e ka pakin. E ka zërshin e ka pakin. Po të zë ma ma dorë. Pse përren? Pse për... Aja të shnak. A të thashmë që nja ka fokin dyo. Ja s'ka shonë s'ma. Njerës,
që kjo ke videja ishalla ju ka pëllë që që kini që për pjesën e dytë më një për në të anë të pjesën e dytë sa like a më bo për pjesën e dytë më një në bo shumë pjesë dhe më thonë me kolla me në tësë qështu vesh një mi like a pjo lypim okay. Ka vedar pjesa e dytë me ma shumë pje edhe me edhe ma shumë edhe do më thonë me ma shumë nuk ka na me vesh mi shti po do më thonë këna me bo që ka telefar trika për me bo me to do më thonë munesh me mush kua kolla çka do të thë, e shtin e mshel kapakën, çata që desha me bukë, kjo që s'mshel, e mshel kapakën. Kjo bëhet guri. Kur ta zhysh për tokë, bam. Xhua shisha për pjet. Kështu që e shpon. Bën 1000 like ndo që pjesën e dytë, kolla VS Mentos. Në mëkon tash që në këtë kua kolla. Dhe mira durt. Në kap me lepak. Po shihet. Kështu që nëse e në kanal, bënë like and subscribe, bënë pjesë Dream Team, bënë pjesë ekipit të ndrave, falemderit shumë që të video, shihemi herë.